Si që dini, ftesa për seancë mund të bëhet edhe si seancë e jashtëzakonshme me 40 nënshkrime të deputetëve dhe jam e bindur që ajo do të ftohet me kohë në mënyrë që të respektohen afatet kushtetuese për formimin e qeverisë. Kurse në anën tjetër, unë nuk mund të paragjykoj se cili do të jetë rezultati i votimit. Me rëndësi është që seanca të ftohet brenda atij afati dhe pastaj është në duart e deputetëve dhe në duart të partive politike se çfarë diskutojnë mes vete. Këto janë procese në të cilat nuk kam ndërhyrë më parë dhe nuk mund të ndërhyj as tash. Sa i përket ftesës për seancë, ai ka qenë optimizëm imi, si duket të tjerët nuk e kam pasur të njëjtin optimizëm sa i përket ftesës për seancë. Kam pas shpresë që do të ftohet më herët bazuar në biseda që kemi pasur. Mirë po, sot është e hënë, mos gabosha të mërkurën është data e fundit për ftesën e seancës, dhe si që thash i takon deputetëve të partive politike, por si që kam deklaruar edhe para pak ditësh në pikërisht përgjigjen pyetjen tuaj, është me rëndësi që seanca të ftohet brenda afatit kushtetues, përderisa është brenda afatit kushtetues nuk ka ndonjë shkelje. Këtu sa i përket numrave, siç e kam thënë edhe më herët, kjo nuk ka qenë çështje garancie. Çështja e nënshkrimeve nuk kërkohet as me kushtetut, as me aktgjykime të gjykatës kushtetuese. Sikur të ishin dy kandidat, atëherë do të shiqohej se kush i ka gjasat më të mëdha bazuar në nënshkrime. Megjithatë, kur është vetëm një propozim, atëherë shihet në qoftë se ai kandidati ka gjasat dhe nga ajo që ka shprehur kandidati në këtë rast për kryeministër zoti Konjuca në takim me mua, është vlerësuar nga ana ime si presidente se i ka ato gjasat të cilat kërkon. Pra nuk është kërkuar asnjëherë garanci, nuk është një gjë e tillë. Kushtetuta është e qartë që në rast se dështon mandatari i parë, shkohet me mandatarin e dytë dhe s'kam bërë gjë tjetër post që e kam respektuar kushtetutën. Dhe mos harrojmë që janë vonesa diku 9 mujore që si kam as kërkuar, as përkrahur e as shkaktuar unë si presidente. Kështu që 9 muaj i kemi pritur, partitë politike, deputetët e Kuvendit të Kosovës, kam shpresuar që do të tregojnë durim për këto 2 javë, për cilat unë e kam respektuar kushtetutën dhe nuk kam bërë asgjë tjetër. Pra në asnjë moment nuk ka qenë qëllimi im që të shkaktoj ndonjë vonesë. Vonesat janë shkaktuar nga të tjerët, të cilët, siç e dini, që 9 muaj kemi pritur, ka pasur vonesë pas vonese. Megjithatë, tash po i vjen fundi gjithë proceseve dhe të mërkurën ta shohim se çfarë do të ndodhë.